Se që na pas ka dal një lajm që unë jam fejuar apo do fejohem së shpejti, nuk e di, ndërkohë që unë po shkoj të blej ca parfuma vajor tek Miracles of Joy, tek Mine Peza, sepse ka bërë një restaurim të dyqanit dhe ka dal yll. Dje ka qenë hapja e dyqanit, por unë nuk munda do të vija, por gjithsesi unë do inauguroj sot me bismillah, me këmbë të djathtë. Ambienti i ri ka dal një perl, ka kaq shumë parfuma. Unë në fakt i kam disa parfuma të preferuar këtu tek Miracles of Joy dhe do marr këtë Kajalin Marshmallow. Nuk ja keni iden se sa erë të mirë dhe të ëmbël që ka. Për zotin, është fiks, fiks, fiks. Gjithashtu një vanilla powder që e kam fiksim dhe këtë Amouage-in 46 janë perl për këtë stin, ja ti marrim çik. Unë këtu jam si e shtëpisë, marr ça të dua, le ça të dua, edhe nuk ka nevojë për shitse fare, jam vetëm në dyqan. Pa merak se nuk vjedh asnjë gjë Joy, ka kamera prandaj. Vajzat më sugjeruan gjithashtu këtë parfumin e ri të Giorgio Armanit, My Way Young. My Way Youngly, se që nga kines qaqa. Shikoni se sa shumë esencë i hidhet parfumit spray. Tu nuk i mbushi me ujë apo me alkool 50%. Normalisht që do marrim edhe versionin vajor, se këto i kam fiksim, më rrinë shumë shumë gjatë. Ja si na presin duke bo gëzuar për dyqanin e ri. I mora dhe parfumat, do hedh pak parfum. Dhe njerëz, kur të fejohem, normalisht ju do e merrni vesh, mos keni merak se nuk ju lej gjë pa treguar.